Data 20 mars shënon fillimin e aplikimeve për përfitimin e subvencioneve në bujqësi e blegtori, por blegtorët e Polvencës në Fier shprehen edhe vlerësues, po aq edhe mosbesues ndaj kësaj skeme. Sipas tyre, kjo situatë ka bërë që numri i krerëve të reduktohet nga viti në vit, dhe arsyet lidhen me kostot të larta, mungesën e subvencioneve dhe çmimet e papërballueshme të bazës ushqimore. Blegtorët kanë deklaruar se në skemën mbështetëse nuk duhet të ketë kufizim të krerëve. Në lidhje me blegtorin, është një proces i vështirë. Skemat mbështetëse nuk ju vjen në ndihmë ai sa duhet. Nuk vjen në ndihmë, nuk na ndihmon, për arsye se çmimet janë të larta. Në 900 krerë lart sot, ata që kanë 900 krerë poshtë nuk bën aplikim dot fare. Bile ata janë më në krizë. U ka jam ka ndanisur tani me 7 lop. Neve nuk na shikon asnjëri. Për sa i përket skemave, unë i plotsoj numrin e krerëve, nuk jam në atë pjesë. Po problemi është për shkakun nëse do kishte mundësi qeveria. Pse mos marri dhe ai që ka 5? Mund në aplikova për naftën, sa hektar i mora. Edhe për delet e i mora, për tim dhe. 12 lek për krer. Për lopë sa aplikoj, sa 4 krer kam, sa 12 krer lopë. Fermerët kanë pohuar gjithashtu se ashtu si edhe bizneset të tjera bujqësore, fitimet e blegtorve janë në presionin e kostove, e gjithashtu ata tregojnë se si përfaqjet e tokave bujqësore i kanë shitur.